S'gatoj krepa unë. Bërë dhe ti Një byrek aty që vin nga sponsori edhe kaq. Ihu. Shumë respekte për çunat që gatuajnë. Bravo çuna. Krizi qysh ke mu ni si dështak kur e pave që nuk u prek fare që janë zunë në krevetin? As i, as i erdhi vonë kujt më për Qysh u nive? zotin. Qysh ke mu ni si dështak? Ë? Kujdes me fjalët. A Krizi? What the fuck thash? Po pra, kujdes. A Krizi? Kujdes, kujdes me fjalë. Ja, Po ti kujdes. fjalët e tua i ke parë qa, qa flet? Ku je Fjalët e tua i ke parë? Si? Fjalët e tua i ke parë? Po, e kam parë. Kur thua What the ti fuck, s'ka kujdes me bërë. fjalët. Si? Të thuash ti kujdes me fjalët. Kujdes me fjalët, ta them pra. Po ti atit që ke pra ty që po thua mua Unë atë e kujdes me kam fjalët, çfarë ti ke kundërshtar, thënë? kundërshtari numër 1, atë që s'kam pas ty. Kujdes, Ti mendoj që ke qenë kujdes kundërshtari çfarë im, i thua kundërshtari atit. numër 1 ka qenë ai, dhe është Kujdes akoma. Që çfarë për fjalor, as ti as ti s'guxon me fol, Jo okay? me mua. Edhe Apo- ti a çfarë si ke kupton? thonë një personi që u dal. Me ty unë flas si të Edhe dua ti çfarë si ke unë. thonë një personi që u dal. S'mo tha kujdes mikrofonin siç u tha ty. Dëgjoj tani, u mërzite ti pse s'ta mbajta lojën. U mërzite. U mërzite se krijove situatën krevatit edhe s'u mërzitëm. U mërzite se krijove situatën e zero buxhet edhe neve s'reaguam. Të dështoj si plan. Unë u Të mërzit. dështoj. Po Krizi, ai po Dështuan që si gjithë aty planet. A të reagu dështoj fare si me plan. situatën të Do e derdhësh miellin ta shkelësh prapë me këmbë. Miellin ta shkelësh prapë me këmbë, do e derdhësh. Po më ta bëj dhe pis komplet Asnjëri s'po këtu. intereson Po, më bëje, se ta çfarë bëj. bën Bëje, po mos harro se e ke lëshu atë Ajo ishte e ulët. tënden, që këtu duhesh më kujdes për vendin ku jeton, se s'është i joti, s'për Po, ke s'ka ty. gjë. Si? Kam pjesën time. Çka ke ti? Kam pjesën time të vendit ku po jetoj. Pa tjetër që ke, Një si e ke, duket si e 17 ke. që është 17 Ja, ja ke banorë për ulët Krizi. momentin, sa Duket e. si e ke. Me shkel, me shkel millin. Le ta tregoj unë si e kam. Shumë mirë, Me shkele shkel tani millin miellin që prapë bëhet edhe me merr dorë, malet. ke- e ulët. Prap. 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 Do vazhdosh mendosh prap për si shikojem unë nga jashtë. Për çfarë? Si shikojem unë nga jashtë. Si shikosh ti nga jashtë? Po. Jo, po të tallësh me bukën, ta thash, ka njerëz aty që sa bukë kemi ne këtu shtyn vitin. To janë të s'duan shumë mend që ti duhet mendosh për njerëzit jashtë. Turp, kush po na shikon. Realisht turp. Po të thash, ty i din ato se kur shikojnë që njerëzit kanë më shumë ngjyra se ti vetëm bardhë e zike. Sepse aq arrini të shikoni, doni një pa lente nga të mia. Si? Doni një pa lente nga të mia. Jo, jo, lentet e tua Kam mbaj për syze nga vete. Enzo ti. Kamuflohu. Kris kamufluesi. Këngë ka.